Çdo 21 janar, bashkë me përkujtimin e 4 protestuesve të vrarë në bulevardin dëshmorë të Kombit, rikthehen dhe kërkesat për drejtësi për një nga ngjarjet më të rënda të pas viteve 90. Një çështje që sipas kritikave ka mbetur e pasbardhur për më shumë se një dekadë, pavarësisht përgjegjësive të qarta politike dhe institucionale. Kryeministri Edi Rama theksoi se ndonse për vite me radhë janë tentuar të humben gjurmët, përgjegjësia është e dukshme për të gjithë dhe prokuria e posaçme duhet të vërprojë pas një vonesë. Futur nga populli në zyrën e kryeministrit për të udhëhequr Shqipërinë, kishte lëshuar kushtrimin e një përgjigje me plumb ballit ndaj protestës së opozitës bashkuar të kohës. Fatkeqësisht për vite me radhë, edhe vetë SPAK-u bëri sikur kjo çështje nuk ekziston. Pavarësisht se bëhet fjalë për krye çështjen mes çështjeve të lidhura me abuzimet e pushtetit politik në Shqipëri, cilat SPAK-u merret drejt për drejt. Po ndërkohë 21 janari ka një specifik, ndërkohë që gjurmë të shumta janë humbur, ujku është krejtësisht i dukshëm në sytë të gjithëve. Dhe kush kërkon nga ne pse nuk është bërë drejtësi për 21 janarin, të shikojë tek stacioni i trenit, jo tek kjo godinë. Nga ana tjetër, familjarët e viktimave kërkojnë fundin e përdorimit politik të kësaj ngjarje. Mark Nika, xhaxhai të ndjerit Alex Nika, deklaroi se koha për politikanët, pushtetarët dhe ndërhyrjet e huaja ka përfunduar, ndërsa 21 janari nuk është më një debat politik, por një çështje penale që kërkon përgjegjësi ligjore dhe drejtësi të plotë. 21 janari për ne ishte ditë tragjike. Koha për politikanët, pushtetarët dhe diplomatët e huaj mbaroi. Çështja e 21 janarit nuk është më një debat politik, por një çështje penale që kërkon përgjegjësi ligjore dhe drejtësi të plotë. Sot shpresa jone vetme është vendosja e drejtësisë të ndeshkimit të autorëve të vrasjes së 21 janarit nga SPAK. Shpresa fundit për të bërë drejtësi e ndeshkuar vrasjen është në duart e hetuesve dhe prokurisë speciale që kanë dosjen në dorë. Kjo nuk është koha për lojra politike apo shmangje përgjithësisht. Është koha për sqarim të plot para opinionit publik dhe për veprime konkrete nga institucionet kompetente. Pas ceremonisë përkujtimore, Mark Nika ju drejtua prokurisë së posaçme antikorrupsion, kur kërkoi një takim me prokurorin e çështjes për t'u informuar mbi ecurinë e hetimeve. Ai është një nga familjarët që ndër vite ka trokitur në dyert e të gjithë hallkave të drejtësisë, përfshirë edhe Gjykatën Europiane të Drejtave të Njerëzit në Strasburg, e cila e ka cilësuar 21 janarin si krim shtetëror.